Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vuani shpesh nga dhimbjet e shpinës, ja si t'i kuroni ato me këto receta. Zhvillimi teknologjik, orët e zgjatura të punës, si dhe mungesa e vazhdueshme aktivitetit fizik, janë shkaktarët kryesor të dhimbjeve të mesit. Këto lloje të dhimbjeve janë ato që neglizhohen në raste më të shpeshta, por që shpesh mund t'jenë edhe shumë serioze. Mos janë ashkaloni, mund të kthehen në një rrezik të vërtet. Mund të shkaktojnë vështirësi në lëvizje duke ulur kështu produktiviteti në vendin e punës. Rastet ekstreme mund të çojnë deri në paralizë, por një gjë e tillë ndodh rrallë. Shpesh fizioterapistët listojnë disa nga elementët që duhet të keni parasysh gjatë aktivitetit të përditshëm për të shmangur këto lloje të dhimbjeve. Qëndrimi i ulur. Mbi të gjitha, ndaloni menjëherë uljen jo korrekte në karrige gjatë punës. Ky pozicion i orientuar mund të shkaktoj disa disje vertebrale kundër presionit jo fiziologjik që mund të shkaktojnë dhimbje të mëdha të mesit. Mësoni të qëndroni për një posturë korrekte dhe ta mbani atë gjatë gjithë ditës. Mjaft ju shmangët aktivitetit fizik. Fillimi mund të jetë i vështirë dhe i dhimbshëm, por aktiviteti fizik për shëndetin tuaj është të provuar të ketë shumë përfitime të shumta. Ju ndihmon për të qenë në formë, lubrifikon artikulacionet dhe përmirëson në kohë të shkurtër dhimbjet. Nuk ekzistojnë medikamente që bëjnë mrekulli, thjesht regjime ushqimore që përmirësojnë shëndetin tuaj. Mjaft kërkuat për një rrugë të shkurtër dhe jepi një fund kërkimeve të një medikamenti që mund të bëjë mrekulli. Shumë publicitet qarkullon mbi kremrat që ju ndihmojnë në një eliminim të menjëhershëm të këtij problemi. Por ju duhet një pozicion i mirë para pajisjeve kompjuterike. Ju premton menjëherë një zgjidhje të shkëlqyer me parametra zero për të ndaluar edhe dhimbjet e shpinës. Mos ngrini pesha të rënda. Kjo është një nga shkaktarët kryesor të shfaqjeve të problemeve me mesin. Nëse puna juaj lidhet drejt për drejt me këtë aktivitet, kërkojeni punëdhënësit tuaj një ndihmë për të evituar drejt për drejt punën. Përkulljet e përsëritura. Përdorimi i smartphone-it dhe kompjuterit duke bërë pjesën e përditshme tonë mund të shkaktojë dhimbje të qafës dhe të mesit. Prandaj, tregoni kujdes me përkulljet gjatë përdorimit të pajisjeve elektronike. Trajtimet pasive. Nuk mjaftojnë vetëm terapitë si akulli ose kompresat e ngrohta ultratingulli për të zgjidhur problemi. Duhet të aplikoni një sër teknikash, si korrigjimi posturës nga një terapist, aplikimi aktivitetit fizik. Nëse vizitat e fizioterapisti mund t'ju lëzojnë, cila është rruga e përshtatshme për ju, atëherë duhet ta ndiqni atë. Mjaft pritet që dhimbja të zhduket. Nëse dhimbja është prezente për më shumë se një ose dy javë, është e këshillueshme të konsultoheni menjëherë me fizioterapistin. Sa më shpejt të ndryni, aq më të mëdha janë edhe shanset për të përmirësuar dhe për të ndjerë më mirë dhe për t'ju rikthyer aktiviteteve të mëparshme, të cilat deri më dje i keni pasur të vështira. Nëse kaloni gjithë ditën të karrosur përpara një kompjuteri dhe nuk qëndroni asnjëherë me shpatulla drejt, ndërkohë që po ani, me siguri për fat të keq, mund të jeni familiarizuar me dhimbjet e këqija të shpinës. Sipas shoqatës amerikane të kimioterapisë, 80% e njerëzve vuajnë nga këto dhimbje në një moment jetës së tyre, ndërsa sipas qendrës së kontrollit të sëmundjeve, gratë janë më të rrezikuara se meshkujt që të përjetojnë në dhimbje në pjesën e poshtme të shpinës. Përveç se janë më të rrezikuara që të kenë dhimbje shpine, gratë janë edhe më të zonjat se meshkujt që të injorojnë në këto dhimbje. Kjo në fakt është më shumë e gabuar. Nëse ju vetëm do të kryqëzoni gishtat dhe do të prisni derisa dhimbjet të lehtësohen, mund të pësoni dëme të përreshme të shtyllës kurrizore. Ekspertët rekomandojnë që njerëzit të vizitojnë menjëherë mjekun nëse përjetojnë në dhimbje të shpinës për më shumë se 6 javë. Për më tepër, ja cilat janë shenjat që paralajmërojnë se nuk duhet të injoroni dhimbjet e shpinës. Nëse dhimbja e shpinës shoqërohet me dhimbje të këmbëve, mos e injoroni. Nëse keni dhimbje që fillon nga shpina ose në kurriz, vazhdon deri te këmbët dhe përfundon në gishta, mund të jetë shenja acarimit të fijeve nervore. Ndodh që gjendja të përmirësohet vetvetiu,
Megjithatë nuk përjashtohen as rastet ku mund të shkaktojë mpirje, dobësi të muskujve dhe dhimbje të vazhdueshme. 90% e njerëzve që shfaqin këto simptoma zakonisht nuk ka nevojë për ndërhyrje kirurgjikale. Megjithatë ka edhe disa procedura jo invazive, si masazhi, fizioterapia, aplikimi nxehtësisë të tjera që mund të lehtësojnë këto simptoma. Dhimbjet e shpinës që shoqërohen me probleme me ekuilibrin. Ndërkohë që kalojnë vitet, fillojnë të rriten edhe rreziqet për pësime të fraktura të lidhura me osteoporozën. Prandaj nëse keni dhimbje dhe duket sikur keni probleme me ekuilibrin, duhet të konsultoheni me një mjek. Dhimbjet e shpinës shoqërohen me probleme të zorrës dhe të fshikjes së urinimit. Nëse simptomat e tjera që absolutisht nuk duhet të ignorohen, ja probleme me zorrën ose me fshikjen e urinës dhe mpirjen e ijeve. Këto simptoma mund të paralajmërojnë për sindromën e bishtit të kalit, një gjendje e rrallë që ushtron shumë presion te nervat në fund të shtyllës kurrizore, ku lidhet edhe me organet e legenit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like. Dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu. Grupe më e rrezikuar janë meshkujt e moshave 40 dhe 60 vjeç dhe femrave nga moshat 30 deri në 65 vjeç. Ekzistojnë disa metoda për trajtimet e dhimbjeve në pjesën e poshtme të shtyllës kurrizore, siç janë barnat, terapia e të tjera. Shqetësime në pjesën e poshtme të shtyllës kurrizore mund të jenë akute deri në 3 muaj dhe kronike. Kur zgjat më shumë se 3 muaj, shtylla kurrizore mban poshtë të gjithë trupin dhe mund të sojnë lëvizje. 60-80% e njerëzve një herë gjatë jetës mund të kenë dhimbje shpine. Madje në raste të shtimit të personave në moshën e re, këto dhimbje mund të jenë edhe më të forta. Në pjesën e sipërme të shtyllës kurrizore, shkaktari më i shpeshtë i dhimbjeve është lodhja muskulare, e cila është si pasojë e punës së rënd fizike. Po ashtu aktiviteti sportiv dhe teknologjia mund të shkaktojnë këto dhimbje. Lodhjet kronike të muskujve ndikojnë mjaft mirë edhe nga stresi. Mjekimi nën kupton ilaçet, masazhin dhe terapinë fizike. Operacioni ndërmerret në raste të rralla kur dhimbja është e shkaktuar nga hernia diskale ose tumore të rënda. Dhimbjet në pjesën e poshtme të shtyllës kurrizore mund të jenë akute deri në 3 muaj dhe kronike, kur zgjasin më shumë se 3 muaj. Kjo dhimbje mund të jetë si pasojë e hernias diskale, lëndimit, tumorit, infeksionit, dhimbjeve të muskujve. Dhimbjet mund të shkaktojnë nga puna e rënd fizike, e sidomos nga ngritja e peshave, sikurse është edhe qëndrimi i ulur për një kohë të gjatë, i cili është i gabuar. Ekspertët thonë se duhet të qëndroni në shtrat jo më shumë se 72 orë në javë, pas e vuani nga këto dhimbje. Qëndrimi më i gjatë mund të shkaktojë një kundërproduktivitet dhe dhimbje të forta të shpinës suaj, të cilat mund të ndikojnë negativisht në shëndetin e shpinës suaj. Personave ju këshillohet që të lëvizin nga pak, pra të bëjnë ato aktivitete dhe të lëvizin duke kundërshtuar kështu edhe dhimbje të forta. Aplikimi masazheve lokale me kremra qetësues po ashtu mund të ndihmojë në këto raste, në mënyrë që të parandaloni dhe të lehtësoni degradimin e mëtejshëm të këtyre dhimbjeve. Në rast të dhimbjeve intensive, preferohen barnat, e në raste të rralla, barnat antiinflamatore. Duhet patur kujdes që këto barna nuk duhet të teprohet, pasi mund të shkaktojnë efekte anësore. Nuk ka asnjë dyshim se stili i jetës, siç është qëndrimi i ulur për një kohë të gjatë, do bëson muskujt të shtyllës kurrizore, por është e qartë se edhe aktiviteti fizik intensiv, puna e rënd fizike, sporti profesional mund të sjellë rëndime të dhimbjeve të shpinës. Shtylla kurrizore, sidomos pjesa e poshtme e shpinës, mban peshën më të rënd të shtyllës kurrizore. Prandaj për të parandaluar dhimbjet e shpinës, mund të menjanohet sa më shumë tjetë e mundur puna në pozicione të kërrusur dhe ngritja e peshave në mënyrë të gabuar, pra me shpinë të kërrusur pa përthyrë gjunjët. Mund të bënin që mund të varioj edhe dhimbje më e fort nëse nuk ja aplikoni këto metoda. Gjithashtu ka edhe një përzierje naturale për të lehtësuar dhimbje. Për këtë ju duhet 1 litër ujë, 250 ml u thullmollë, 2 lugë gjelle me rozmarin të thatë. E vendosni këtë përzierje të zjej, më pas e lini të ftohet, lagni një nap dhe copën me peshqire vendosni në zonën ku keni dhimbje.
6 muaj është koha kur duhet të kaloj dhimbja, më pasi sëmuri e ka të domosdoshme operacionin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpëndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu.